Ju shtyri dhe ju dërgoj në një anë të rrugës, do ta vazhdoni pra. Po po. Dhe do ta vazhdoni dhe nesër çfarë do ndodh pra me Desa ta hapet rruga shoku. Desa ta hapet rruga. Po. Sepse jeni vendosur në këtë pjesë. Po, po do rrim në tëshë. A na policë rrin me ne? Ska. A kur na vjen zgjedhja neve që na vjen përgjigje që rruga e rrin se dorë hap, ne do hiqim ata. A e dëmton le të themi kjo shtyrje këtë lëvizje misionin e protestës mikrosi. Sepse misioni i protestës ishte bllokimi i rrugës, dhe ndërkohë tashmë bllokimi i rrugës nuk është më. Po do hyna këto na, policë s'kan drejt më na vë dorë neve. Do të vim të ta bllokojmë rrugën prap. Se ne nuk na ardhmë u tall këto. Ne jemi të shë gjithë njerëz, me ardhmë u tall këto. Janë të u tall, shteti po tallet me njerëz të shok. Ora, a ka se shteti me na pa neve se si është kjo rrugë fshatit të? Na jap i zgjedhje ka të higim. Na boj urban. E kupta? Jo se kurban ato na bo sot neve kjo. Orë të do hecim. Ne i kina gjitha, do dalim rrugë madhe. Folin gjithë, lezre, motra, kush kanë folë të pri buk, do të bëhet buka 12.000 lek. Se do hikësh me blejt me makinë. Jo e Marsila të i kanë pa gjithë, lami së shto policia me poplin? Se nuk vje një me mori... Qa? Po s'ka pra të shi, qa do thamon? Se sa ma shumë i rathesit, aq ma... Ma fillun qëtë. Se do të dalin lafet më të këshia masa nese. Marohen të mjat, nes mera vesh me njën e tjetin, do fillin të këshiat. Në është e kam gabim. Toj, falim dirit. Asi që të rrugë. Ky është intervista me këtë zonjë Marsela, e cila deklaron se janë të vendosur për të vazhduar edhe për te orari 12 orë, kur ishte lajmëruar se do të përfundon të protestat, dhe kjo si pas banorve, pas ndërhyrjes së hershme të policisë duke mos respektuar protestën e tyre, dhe kjo i ka bërë protestuesit të reagojnë dhe të kërkojnë ato se çfarë e cilësojnë si të drejtë të tyre, dhe kanë vendosur të paktën nga disa komunikime dhe deklarata që kam dëgjuar edhe për drejt për drejt Marsela, banorët shprehen të vendosur që do të qëndrojnë për të protestuar edhe për tej orës 12 dhe po ashtu edhe ndihet në vijim. Kjo rrugë sipas tyre nuk ka alternativë, kjo rrugë sipas tyre i pengon ata në përditshmërinë e tyre, jo thjesht vetëm për të lëvizur, por për të në çdo lloj drejtimi, në bujqësi, në shëndetësi, në çdo lloj fushe që i lidh këta banor për të mbajtur shtëpinë e tyre, për të mbajtur jetën e tyre, për të shkolluar fëmijët, për të udhëtuar dhe çdo gjë tjetër. Prandaj e shikojnë si mjaft të rëndësishme dhe vendimin që kjo rrugë të kthehet në normalitet, të kthehet ashtu siç ka qenë, ku këta banor për këto 3 kilometra mund të lëvizin në dy sens drejtimesh dhe jo tjetë vetëm një sens lëvizje nga Rina si në Ahmetaq. E qartë. Mirë, vjen të qëndrojmë me pamjet e drejtë për drejtat, pak të në qarkullimi automjeteve për gjitha ata që në base kanë prerë një bilet për të shkuar në aeroportin e Rinasit për të marrë fëturimin e radhës, dhe tashmë prej një blokimi më shumë se sa një ore 20 minuta mund të kalojnë lirisht, por kujtojmë vetëm me një sens lëvizje duke respektuar tabelat e reja që janë vendosur në hyrje të rrugës së qafës së Kasharit për devijuar më tej në rrugën e Rinasit, e nëse do të duhet të shkojnë për te aeroportit, do të kenë sërish daljen në fshatin Ahmetaq deri në Bubsh për të vijuar më tej. Por problemet sipas banorëve qëndron për ata që vijnë nga veriu i vendit apo për ata të cilët do të duhet të rikthehen drejt Vorës për të mos lejuar më qarkullimin e automjeteve nga rruga e vjetër, le të themi, e Rinasit. Po Osman, Në fakt Marsela, për ta shpjeguar dhe më qartë, në fakt vetëm pas shpinësime këtu ndodhet aeroporti dhe kjo rrugë, siç mund ta shikoni, është vetëm në një sens lëvizje, pra në këtë drejtim, dhe gjithë qytetarët e Shqipërisë, cilët ishin nga veriu, por jo vetëm, por edhe nga Kosova, cilët janë duke kanë punën, kanë prerë një biletë siç ti e the për të shkuar diku në një vend të Evropës apo edhe më tej, tashmë edhe atyre ushtohet një 20 kilometrësh më shumë për të arritur në destinacionin e tyre, duke qenë se në këtë rrugë, pra nëse vjen nga veriu që dhe më para mund të kalojë në këtë rrugë për të shkuar për 3 kilometra, këtu tashmë shtohet edhe koha, por edhe rreth 20 kilometra sipas banorëve për të shkuar më pas në Vorë, në Kashar dhe më pas drejt aeroportit, pra sepse gjithë rruga dhe ky është vendimi që të gjithë tashmë duhet që të kthehen
në Kashar vetëm për të shkuar dhe jo për të kthyer. Pra qytetarët do të duhet të bëjnë disa llogari tani aktualisht Osman, jo vetëm me kohën që të paktën sikurse është tradita, të paktën 2 orë duhet të jesh përpara për të qëndruar në aeroport, por duhet llogarisin pikërisht këtë distancë kohore tashmë që do të duhet të bëjnë një tjetër 20 paktën 20 kilometra ekstra për t'u ofruar ata që vijnë nga Veriu për t'u ofruar aeroportit të Rinasit, por llogaritu bën edhe me xhepa, edhe me karburantin i cili është më i shtrenjtë aktualisht. Po, jo. Padyshim këto janë kosto që bien të gjitha në xhepin e qytetarit, duke qenë se nuk bëhet fjalë, domethënë vetëm për banorët apo qytetarët që vijnë nga Veriu, por edhe nga Tirana, sepse nëse ti vjen nga Tirana, do vish drejt në aeroportit, do lësh dikë, sepse do keni automjet që do të sjell në aeroport, dhe ky automjet do të bëj 23 kilometra për të shkuar përsëri, pra do duhet të bëj 10 kilometra që duhet kthehet në Tiranë, sepse nuk mund të kthehet në rrugën pra Rinas Kashar dhe më pas të vazhdoj drejt kryeqytetit apo drejt qyteteve tjera, por tashmë duhet që të bëj këtë unazën e madhe, ta themi kështu, ta quajmë kështu, të rrugës që do i çojë ata përsëri drejt kryeqytetit. Pra është kosto padyshim për qytetarët, për xhepat e qytetarëve, të cilët tashmë duhet bëjnë edhe një llogari shtesë, pasi nëse dikush mendon se duhet të shkojë me taksi drejt aeroportit, taksi tashmë me këtë lloj kostoje pra rreth 20 kilometra, padyshim që mund të rishikojnë çmimet e tyre, pra sigurisht nëse nesër mund të mos i shohim edhe taksit në protestë së bashku me banorët, duke qenë se kostot sigurisht do reflektohen. Në fakt, taksistët mund t'i bien shkurt, sepse tek e fundit kosta e përfundimtare është tek xhepat e qytetarëve, ose e merr shërbimin ose nuk e merr, për ta është shumë e thjeshtë. Gjithmonë bëhet fjalë për xhepin e konsumatorit, pra ai është fundori që pason dhe i pason këto gjëra. Mirë, jemi gati 30 minuta nga fati zyrtar të paktën i kërkesës banorëve të Rinasit, të cilët